Me shtë në 05, tashmë pa humbur kohë, vazhdoj me informacionet që kam përgatitur të shpalos me ju në emisionin ton të fundit. Ka je publikuar nga Yllimani dhe Dafina Zeqiri. Një ndërmeshkujt më të klikuar në vendin ton, pa dyshim se është Yllimani i cili është shumë aktiv me projekte të reja muzikore. Një këngë të reje ka publikuar Ylli gjatë kësaj jave në bashkëpunim me artistën e njohur kosovare Dafina Zeqiri. Pra ka i mban titullin ky projekt i cili është i shoqëruar edhe me një super videoklip. Kënga u prit shumë nga udhëruesit e të dy artistëve. Bardhi publikon dashnjë e vjetër. Reperi i njohur shqiptar Bardhi gjatë kësaj jave ka sjellur një solo projekt. Dashni e vjetër mban titullin ky projekt i cili u prit shumë nga audienca e artistit. Vlen ciket se kënga si çdo art tjetër erdhi realizuar edhe në mënyrë vizuale. Ju le të ndiqni një pjesë nga ky videoklip. Ti më shigotet, son të gabimet ja vali, son të për të nuk falsh është lija, po falë rakia. Muzik jep deklaratë të fuqishme. Reperi Feri Zajas, Muzik gjatë kësaj jave ka dhënë një deklaratë të fuqishme. Reperi Muzik përmes Insta Story-ve ka thënë se këtë vit ka shumë gjasa se mund të bëhet baba për herë të dytë e madje edhe të martohet. Nuk dihet nëse është fjala se do martohet me Loredanën dhe përsëri do jetë Loredana nëna e fëmijës të dytë të reperit. Neve na mbetet ta presim se çka do ndodhë këtë vit me reperin Muzik. Adelina Berisha sjell këngën e re. Artistja e njohur kosovare, Adelina Berisha, gjatë kësaj jave ka sjellur një projekt të ri muzikor. Me ty mban titullin kënga më e re nga këngëtarja Seksi, e cila erdhi në bashkëpunim. Kënga e re u realizua edhe me një super videoklip. Në nuk e mësu që ishtë dashnia, ti me mu me mu ke mësu. Me shtë emisionin 05, tashmë kemi edhe një publikim të një këngë të re. Gresa Beluli sjell këngën e re. Fshilo të dnuse mban titullin kënga më e re nga artistja kosovare Gresa Beluli. Kënga erdhi e realizuar në mënyrën më të mirë të mundshme nga këngëtarja. Neve na mbeti ta ndjekim një sekuencë nga ky projekt. Arta Bajrami publikon këngën e re. Artistja kosovare Arta Bajrami kove të fundit është duke publikuar albumin e saj më të ri muzikor 038. Dhe së fundmi ka publikuar projektin Sjam Aktore e cila erdhi realizuar edhe në mënyrë vizuale. Vlen ciket se pjesë e videoklipit ishte edhe Juliana Nura. Lanex paralajmëron këngën e re. Artisti i njohur kosovar, Lanex, gjatë kësaj jave në rrjetet e tij sociale ka paralajmëruar një projekt të ri muzikor. Kënga do jetë shoqëruar edhe me videoklip dhe do publikohet së shpejti në kanalin YouTube. Miqtë të emisionin 05 vlen ciket se pjesë e pandashme imja janë Bass Market, Gold VIP Taxi, Ninos Pizza, Al Production, Mobleria Vladi dhe pulat të pjekura tek Bujari e po ashtu edhe Butiku Mesa. Dhe tashmë shkojmë një vlog marketingu dhe pastaj rikthehemi me pjesën e terenit që kam realizuar gjatë kësaj jave në qytetin e Ferizajt.